Ndonë nga familjarët është konsideruar si vdekur ish mami Leshnicës Salmir Daci është dënuar nga gjukata e krimeve të rënda me 15 vite burg në munges për rekrutim të luftëtarve për në Siri. Gjukata e krimeve të rënda ka donuar në munges me 15 vite burgish imamin e lëshnicës. Almir Dacin e akuzuar për rekrutim të luftotarve për në Siri. Vendim është palë pas 37 seancave gjysore, ndërko që familjet pretendojnë se Almir Dacin është vrarë. Ndo familjarët konsiderojnë të vdekur ish imami i lëshnicës Almir Dacin u donuar nga gjukata e krimeve të rënda me 15 vite burg në munges për rekrutim të luftotarve për në Siri. Vendimi u shpall në gjykatën e krimeve të rënda pas 37 seancash gjyqësore, ndërsa të pranishëm në seancë nuk kishte asnjë prej familjarëve. Daci u vënë akuzë për tre vepra penale: pjesëmarrje në grupe terroriste në Siri, rekrutim dhe dërgim të luftëtarëve për xhihad si dhe nxitës të urrëties fetare. Por avokati i mbrojtësit të pandehurit ka pretenduar gjatë mbrëmjes se prokuroria nuk ka asnjë provë për ta fajsuar Dacin. Almir Daci u bë famshëm gjatë një videoje të postuar në rrjetet sociale ku i bonte thirrje besimtarëve të, të bashkoheshin grupi terroristi ISIS. Ishi i lëshni cicës kishte marrë në seri gruan dhe fëmijët, ndërsa për disa kohë shkaunën për kontaktin me të afërmit, të cilët pretendojnë se është vrarë